Diska epa plitor indodi mihrie brahes. Ajo kone voi për ndihmen tuaj. Mihrie brahes indodhe papritura. Ajo ka nevoj për ndihmen tuaj. Mihrie braha së fundmi u komentuar për raportin e saj me rejen. E këngëtarja tani ka një dilim për të cilën kërkon ndihmen e ndjekësve. A me i prej flokt, a jo, pyeti Mihria me një instastory. Si duket, Bukuroshja ka nevoj për një ndryshim tek vetja. Si mendon ju, se duhet ose jo ti pres flokët a jo. Për lajmet më të reja nga vendi dhe bota, bëni subscribe kanalin tonë.